Mbledhja e radhës së Këshillit Bashkiak në rindin e ditës kishte edhe një projekt vendim që rikthente grantet e rikonstruksionit për banorët e pallateve të dëmtuar nga tërmeti 26 nëntorit 2019 me nivel dëmi DS1, DS2 dhe DS3. Konkretisht, dhënia e ndihmës financiare sipas listës së 13 me subjektet përfitues të programit të grantit për rikonstruksionin e banesave të dëmtuara si pasojë e dëmeve të shkaktuara nga tërmeti datës 26 nëntor 2019 ishte pika e 10. Për dy degët e Partisë Demokratike dhe Lëvizje Socialiste për Integrim në qytetin bregdetar, ky vendim është i lidhur ngusht me dekretimin e datës së zgjedhjeve 6 mars për kryebashkiak në Durrës. Përmes një postimi në Facebook, Partia Demokratike Durrës e cilëson si blerje të votave këtë vendim. Ja pra, u i kuqime në ndëron, por zakonin nuk e harron. Nisë reagimi se Lis Blu, duke shtuar se vazhdo më batërdia zjedhore, që në prag të shpalli së datës së zjedhjeve të pjeshme lokale, pavarësisht rrethanave, situatave dhe raportit të ose bëja odirit, për masakrën zjedhore të 25 prillit, partia shte nisë mekanizmat antikushtetuese për ndikim, tjetërsim, apo edhe vjedhje të votës së qytetarve dursak. Edhe dega lokale, Lëvizje Socialiste për Integrim Durrës, ka zgjedhur rrjetin social Facebook për të shprehur mos dakordsinë me këtë vendim. Banorët e Durrësit mirënjohës presidentit Meta për caktimin e datës së zgjedhjeve. Nis postimi, duke shtuar: "Duhej dekreti presidentit të Republikës për zgjedhjet lokale, që Këshilli Bashkiak Durrës të merrte vendim për miratimin e granteve për banesat e familjeve të dëmtuara nga tërmeti." To janë skemat mashtruese jo surprizë të rilindjes gjatë fushatave zgjedhore. Me syt nga Zoti dhe me shpresë për zgjedhje të reja, sa më të afërt, familjet e tjera të padëmshpërblyera mbeten në pritje, përfundon reagimi i LSI-së. Lista e 13 e familjeve përfituese të granteve të rikonstruksionit të banesave të dëmtuara nga tërmeti vjen pas 10 muajve. E 12-a u miratua më 20 prill, vetëm pak ditë para zgjedhjeve të përgjithshme parlamentare.